Në sëninë e Partisë Demokratike do të kemi në një intervistë të drejtë për drejtë nga aty Adriana Kalaje, e cila ndodhet në Seli, është në profesion sigurisht juriste, por do të diskutojmë dhe për atë që është sot gjëja më e rëndësishme, pra në gjykatën e apelit për çështjen e Vulës. Zonja Kalaja, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, faleminderit për kohën. Besoj të gjithë jeni në zyrë, po prisni se çfarë vendimi do t'jap gjykata e apelit, sigurisht, nuk do u pyet çfarë vendimi prisni, se ju padyshim që dihet, por kjo është sotmja, ju mban në nethe. Normalisht nisur edhe nga fati që kërkohet dhe nga KQZ-ja, unë besoj që sot gjykata apelit të dali me një vendim përfundimtar, duke zgjidhur një herë mirë ngërçin, megjithse ashtu siç është deklaruar në mënyrë konsistente nga unë dhe nga gjithë kolegët e mi brenda Partisë Demokratike, por edhe nga kryetar i saj Zoti Berisha, ne vendimin e kemi. Kemi një vendim gjysor i cili nuk është ankimuar nga vet Partia Demokratike, pra nga pala që është kërkuar. Kështu që ai vendim duhet të ishte regjistruar me kohë në regjistrin e partive politike dhe ashtu siç e parashikojnë dispozitat ligjore, nëse do kishte kundërshtim nga ndonjë pal e tretë, siç është edhe Zoti Alibeaj apo gjithë të tjerët pas tij, duhet të hapnin një proces më vete, duke kërkuar pavlishmërinë e vendimit të Zotit Zhugri ose gjyqtarit që ka miratuar ndryshime statutore sipas kuvendit të datës 11 dhjetor. Kështu që un mendoj që sot gjykata e apelit shumë shkurt duhet të merrte një vendim duke shpallur mos legjitimimin e ankusit. Pra, për ta bërë një çik më të qartë për publikun, kush e ka çuar çështjen në gjykatën e apelit? E ka çuar një person me emrin Enkelejt Alibeaj, i cili e para nuk është as përfaqësues i Partisë Demokratike, e dyta nuk legjitimohet sepse nuk ka qenë pal. Pra, në këndvështrimin tim, por edhe referim të dispozitave ligjore, Zonja Kalaja, a ishtë kryetari grupit Zoti Alibeaj, i komanduar, nuk e lejon statuti, as statuti atëre, më falë, pra ndaj po të them, nuk e lejon as statuti i datës 17 korrik 2021, po as statuti me ndryshimet i datës 11 djetor 2021, që qof kryetari grupit, qof nën kryetari, të merte një hap të tillë, sepse të dy statutet kanë patur në mënyrë rigoroze që marrëdhëniet me të tretët dhe gjykatat i ka ose kryetari i partisë ose sekretari i përgjithshëm, që në rastin konkret do ishte Zoti Bardhi. Gazmen Bardhi. Pra, nëse veprimet që kanë bërë në lidhje me kuvendin e datës 17 korrik, të gjitha veprimet i ka autorizuar Zoti Bardhi, në rastin konkret, Zoti Alibeaj që ka ankimuar vendimin duke mos qenë pal, ka përdorur si argument një autorizim të dhënë nga Zoti Basha. Pra, edhe ju duhet të informoheni që në dosje ka një autorizim në emër të Zotit Alibeaj të dhënë nga Zoti Basha, por nga ana tjetër duhet të informojmë publikun që autorizimi i dhënë nga Zoti Basha ndaj Zotit Alibeaj nuk ka tagra të plota, pasi vetë Zoti Basha, duke dhënë dorëheqjen, ka hequr dhe të drejta dhe tagrat e ti për të autorizuar personat të tjerë. Nga ana tjetër, kemi një vendim të gjykatës Tiranës, 4 shkurtit 2000. Kalaja,
të ndërhyj pak. Të 2022-shit, po. Indrit Sefa është prehur sot, Indrit Sefa që është përfaqësuesi i zotit i grupimit ta quajmë të Alibejit. Pas parashtrimit të Ivi Kasës, ai është prehur Lulzim Bashaj, ka drejtuar gjykatës kërkesën që un jam pa në proces. Në këtë moment është prehur Sefa, gjyqtari Zhukri duhet të pushonte çështjen. Ky është një fakt publik dhe është pjesë e fakteve në dosje. Jo, kjo është e pavërtet, kjo është një gafë shumë e rëndë, që unë nuk e besoj se mund të bëjë ndonjë avokat që ka edhe një ori minimaliste në lidhje me këto pikë, nuk e shpreh dot as unë, as ish kryetari Basha, as kushdo, që duhet apo duat jenë pjesë palë në proces. Në proces ka qenë palë vetëm Komisioni Rithemelimit dhe në këtë proces nuk ka bërë asnjë kërkes ish kryetari Basha për të qenë pjesë e këti procesi. Nga na tjetër, këtë nisa të të them, është shumë e rëndësishme për edhe procesin ku ndodhe tani në gjykatën e apelit dhe unë besoj fort që gjyqtarët do ta marrin në konsiderat, është marrë një kërkes nga Zoti Gazmend Bardhi në 4 shkurt të 2022-shit, pra përpara se të merre vendimi i Zotit Zhukri, ku kanë kërkuar përjashtimin e Zotit Zhukri nga ky proces, meqense sipas tyre ka pas lidhje dhe konflikt interesi me Komisionin e Rithemelimit. Gjyqtari që është marrë dhe ka marrë në analizë dhe në shqyrtim kërkesën e bërë nga Zoti Bardhi për përjashtimin e gjyqtarit Agon Zhukri është prehur qartasi, nëse doni unë ju a vën dispozicion dhe këtë vendim, ku thuhet se kërkusi, pra Zoti Bardhi, me cilësin e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, nuk është palë në këtë proces dhe nuk legitimohet të kërkoj përjashtimin e Zotit Zhukri. Nga nga tjetër, me 25 mars, që është marrë vendimi, pra është pranuar kërkesa e Komisionit të Rritë e Vendimit, Zonja Kalaja, të gjithë organet... Do kthehemi më njëherë, jo se kam të marrim, se kam mbaruar, ka dalë. Jo, e drejt, keni drejt, vetëm se kemi kolegen Keti. Ka përfunduar procesi? Jo, ka dalë Keti për të dhënë disa informacione dhe ta ndërthurim të tre së bashku. Atëherë, Keti, çfarë ke mundur të mësosh, çfarë po ndodh aktualisht në këtë seancë? Atyre, si që theksova dhe në lidhje në më parshme, vjojnë palët të japin argumentet e tyre, pra është ka përfunduar Indrit Sefa argumentet ku ka kërkuar pushimin e çështjes ose rikthim në gjykatën e shkallës së parë, pra është kjo është ishte kërkesa përfundimtare që ai bëri duke argumentuar të gjitha shkeljet sipas tij që janë bërë nga gjyqtari Agron Zhukri, i cili sipas Indrit Sefës nuk duhet ta kishte shqyrtuar këtë çështje, pasi nuk kishte një persona që janë drejtuar aty nuk kanë pasur një tagër për fajsimin, ndërkohë që pas gjithashtu ka ngritur dhe konfliktin e interesit, sipas tij që nuk duhet ta kishte shqyrtuar edhe për këtë arsye. Duke renditur të gjitha këto fakte dhe të tjera shkelje që sipas Zotit Sefa janë paraqitur në vendimin që ka dhënë Zoti Zhukri, ai ka kërkuar ky ishte argumenti kryesor që pushimin e çështjes dhe rikthim ose në rast të kundërt të rikthim dhe njëherë për shqyrtim në gjykatën e shkallës së parë. Në këtë momente që po flasim e ka marrë sërish fjalën Ivi Kaso, por edhe Oert Bylykbashi, pra janë të dy që të cilët po paraqesin argumentet e tyre, ata pretendojnë që sërish kanë ngulur këmbë që nuk janë legjitim pala për të bërë ankimimin e vendimit të Zotit Zhukri, pasi nuk kanë qenë palë në proces. Këto e kanë theksuar që nuk kanë qenë palë në proces, ndërkohë që nga ana tjetër avokatët e Indrit Sefa pretenduan që ata kanë bërë kërkesë Zotit Zhukri për të qenë palë në proces dhe ai nuk i ka pranuar dhe kjo është një nga arsyet që ky vendim duhet të prishet. Gjithsesi u ngrit në lidhje me çështjen e konfliktit të interesit të gjyqtarit Agron Zhukri, të paktën sipas Ivi Kasos, ka qenë vetë gjyqtari Zhukri i cili ka paraqitur dorëheqjen, por kanë qenë instancat e tjera të gjykatës ato që nuk e kanë lejuar që ai të jap dorëheqjen dhe në këtë moment ai
ka dhënë edhe vendimin. Pra janë të gjitha këto argumente, në këto momente ka marrë fjallën dhe Oler Erbilik Bashi, i cili më shumë është përqëndruar tek kuvendi i 11 dhjetorit, duke argumentuar që ai është një kuvend legjitim dhe si vendimet e tij janë legjitime. Pra është një debat që po bëhet, pra janë palët që po paraqesin pretendimet e tyre dhe më pas do të jetë gjykata ajo që do të vendos nëse do ta shpall vendimin ditën e sotme apo do të lërcaktoj një datë tjetër. Po, ndërkohë Kiti, jam kurioz, po kur bëhen këto diskutimet mes dy grupimeve, pra si janë me tone të ashpra, janë me tone të larta apo flasin le të themi duke argumentuar në mënyrë të qytetruar. E kam fjalën për avokatët e grupimit të rithemelimit dhe palët janë shumë të qeta. Mesa edhe nga jo, janë shumë të qetë. Palët nuk debat. Ka debat, t'jeni të bindur, pra deri në këtë moment nuk ka patur debat, ka patur vetëm debat juridik, pra njëra pal pretendon që tjetra është nuk është legjitime dhe deri këtu janë dhe japin argumentat e tyre, duke ju drejtuar dhe njëra tjetrës, pra duke në disa momente dhe duke ju kundër përgjigj për me argumenta që në lidhje me ato që pretendon njëra pal dhe i kthen përgjigje para tjetër. Pra nuk kemi debat momentalisht deri në këtë moment në gjykatën e apelit, megjithëse është një seancë e gjatë, e cila nuk ka ndaluar vetëm një moment ku gjykata u tërhoq për të marrë një vendim nëse do të shprehej fillimisht apo jo për kërkesat paraprake që u bën nga palët, por deri në këtë moment nuk ka përfunduar dhe nuk është kërkuar as në një pushim nga palët. Pra është një debat juridik që vijon mes të dyja palëve. Minga. Jo, duke falendruar dhe Ketin për këtë informacion, nuk isha dyshim se do kishte debat, siç thash, të dyja palët kanë juristë që relativisht janë të qetë edhe në personalitet, ndoshta po të ishte Zoja Kalaja aty në sallë, ndoshta debati do ishte më i nxehtë, meqense e kemi në studio, po unë doja t'i bëja një pyetje Zonjës Kala, jo si juriste, po si politikane, meqense ka qenë edhe kandidate për Bashkinë e Tiranës. Zoja Kalaja, këtu kemi për ta bërë thjesht, kemi një shtëpi që është Partia Demokratike ku ka një konflikt mes babait Berishës dhe djalit Bashës. U tentua një bashkim për pronën, prona e kujt do të jetë. Nuk u arrit. Atëherë ç'të keqe ka që këtë çështje si në çdo çështje tjetër në një vend ligjor ta zgjidh gjykata, se ju kanë vënë re shpesh ju dhe grupin tuaj që keni kërkuar që pala tjetër të tërhiqet. Pala tjetër e ka këtë pretendim dhe kur ka një pretendim nuk mund të tërhiqesh. Dhe fatkeqësisht po e them këtë ju e çuat këtë çështje në gjykatë. Pra kur them ju dy grupet e Partisë Demokratike, sepse gjykata është në një siklet të madh sot dhe nëse ju do ta kishit zgjidhur me kompromis këtë çështje, nuk kishte pse gjykata të futej në këtë çështje. Pra duke bërë dhe pyetjen, a jeni dakord që të prisni çdo vendim dhe të pranoni çdo vendim të gjykatës ashtu siç ka thënë dhe pala tjetër? Së pari, mua më pëlqen fakt argumenti që dhatë në lidhe me pronsin, po për para se t'jap argumentat e mija ligjore edhe politike, pavarësisht se unë jam në qik jo e ashpër, po jam pak konsekuente dhe drejt për drejt në deklaratat e mija, kjo nuk do të thotë që në proces do isha në të njëjtën nivel, sepse kjo është pjesë e punës dhe në një proces, nëse do përfaqësoja unë sot Partinë Demokratike, do bëja të njëjtën gjë që kanë bërë dhe po bëjnë kolegët e mi, sepse aty në proces nuk mund të ngresh tonin edhe thjesht do të parashtrosh përpara gjykatës. Jo, nuk ishte diçka ofensive. Jo, nuk e diskutoj dhe sa më argumenta të qarta dhe të sakta t'japësh përpara gjykatës, aq më mirë do ishte, sepse gjyqtari mund të futet me komplet bindje tjetër dhe prandaj ai konflikti në thonjza kontradikta brenda procesit mund të ndryshoj dhe rrjedhën e vendimarrjes së procesit. Pra, prandaj ne juristët e themi gjithmonë që vendimet që merren në dhoma këshillimi, pavarësisht se në pjesën ndërmuese janë korrekte, në një pjesë të madhe themi nuk janë korrekte, sepse nuk ka debat gjysor. Pra, gjithmonë debati mund të ndikojë pozitivisht për një drejtim ose në një drejtim tjetër. Nëse do ta marrim në atë kontekst siç e thatë ju i nderuar,
duke shprehur gjithë konsideratën time më të lartë për ju personalisht, unë do të thoja se nëse ne do marim rasin që babai i shtëpis vendos në lidhje me pronën e caktuar, djali nuk ka asnjë të drejtë vendimarrje. Pra, jo, nuk, fëmijët e mi para nuk disa vitesh ja dha pronën në administrim. Në po pra, ose ja shiti pronën nëse mund ta quaj, no? Jo, nuk ja shiti pronën. Pra, e that shumë mirë. Ja lan përdorim. Mos e ndryshoni, e dha në administrim. Pra, në administrim. Duke qenë se ai nuk diti ta administroj ashtu si ka bërë zgjedhje. Atëherë, pronari real i shtëpisë kërkon ta marri ta administroj ashtu siç duhet. Pra, në po, rastin kjo, kjo gjë bëhet me gjykatë apo jo vetëm? Gjykata apelit, po pra, mendoj se gjykata apelit pavarësisht se mund të ketë dalë duke se nuk e di se çfarë po ndodha aty brenda, e ndoqja me shumë vëmendje Ketin, edhe Keti është shumë e aftë, nuk është vetëm gazetare, po ka edhe një aftësi shumë të mirë juridike për mënyrën se si i diskutojnë gjërat. Pra, në gjykatën e apelit nuk e ka quar forca politike Partia Demokratike, po e ka quar një grup i cili ka ankimuar vendimin e shkallës parë. Okay, dhe unë mendoj, këtu po flas, jo, po flas juridikisht, unë mendoj që gjykata e apelit duhet të diskutonte fillimisht vetëm lidhur me legitimitetin e ankimusit. Pra, nëse kjo dosje ka shkuar në gjykatën e apelit, formalisht ligji thotë që trupa gjykuese gjykon a legjitimohet ankimusi. Okay. Të ngrej ankim lidhur nga ana tjetër. Mirë, zonja Kalaja. Kemi zonja Kalaja se kemi do kthejmë sërish te ju, është ndërpres seanca, janë marrë 20 minuta pushim dhe të shohim se çfarë do të ndodh. Ndërkohë jemi duke parë pamje live. Lutem regjis pak finalin këtu se nuk e di jam apo nuk jam transmetim. Dhe kaloj më njëherë për t'i parë. Këto janë pamjet, cilat ne i shohim së bashku. Është marrë Denis për ta komentuar bashk, pra ja, ka lëvizje dhe 20 minuta pushim të shohim çfarë do të ndodhë tani. 20 minuta pushim duhet ta kuptojmë nga Kedi, është pushim që i duhet gjykatës për të shprehur apo është pushim për të vazhduar më pas seancën, se nëse është për të vazhduar pastaj sërish që palët të shprehin pretendimet e tyre, do të thotë që do jetë një seancë gjatë, mund të kemi një proces që mund të zgjatë deri në orët e vona të mbrëmjes. Nëse është një pushim që gjykata është tërhequr për të marrë vendimin, atëherë është diçka, prandaj ndoshta një komunikim me Ketin në këtë moment. Ne kemi me Ketin është bërë gabim. Na e zbërthen. Por me sa duket është do jetë një pushim për shkak se procesi ka nisur në orën 11 dhe ora është po shkon drejt 4-s, mund të jetë një pushim që edhe gjyqtarët kanë nevojë të relaksohen disi, besoj. Zonja Kalaja, tani kalojmë pak edhe politikisht, ndërkohë që jemi dhe me pamjet që vijnë nga ambientet e jashtme të gjykatës. Shohim banderola atje, shohim të shkruara. Madje në mëngjes vati dhe një deklaratë zonja Hajdarja. Nuk është një farë presioni këtu që mund t'i bëhet gjyqtarëve, duke qenë që sot është një ditë e rëndësishme. Nuk, absolutisht nuk është presion, të paktën nga Partia Demokratike. Unë e shikoj një presion të turpshëm dhe ambasada amerikane duhet të distancohet, sepse unë nuk shikoj asnjë lloj lidhje dhe legitimiteti se si përfaqësues të ambasadës amerikane shkojnë dhe marrin pjesë në një gjykim të një çështje ja, dhe kanë edhe të drejtë politike. Nuk kanë asnjë lloj arsye. Prandaj, un personalisht e dënoj me forcën më të madhe Zoja Kalaja, ata ishin edhe ku u dënua Sajmir Tahiri. Atëre, më ju lutem, jo, vetëm që e përmendët ku u dënua Sajmir Tahiri. Ata kanë qenë në sallë. Nëse doni t'u jap një informacion të saktë dhe ju mund ta verifikoni, ata kanë marrë pjesë në disa seanca në gjykimin ndaj Sajmir Tahirit dhe pasi loboj dhe pagoj Sajmir Tahiri, ambasada amerikane nuk qonte më përfaqësues. Nga ana tjetër, ambasada okay, amerikane ka quar përfaqësuar vetëm në çështjen Zonja Kalaja, ndaj televizionit Zonja Kalaja dhe zotit Ylli Ndroqi. Unë Zonj... e shikoj, jo, përderisa më pyetët, më lejoni ta mbaroj. Po pra se kemi dhe Ketin, se kemi zhvillim me live, prandaj. Sot
ka bër një gafë të madhe, është një akt i turpshëm dhe është një ushtrim indikimi të palishëm ndaj gjykatës së apelit. Nga ana tjetër, disa të rinj të FRPD-s, nëse kanë shkuar në mëngjes, kanë vendosur disa Po kanë vendosur pa pa pluralizëm nuk ka demokraci. Njëra për shumë, që po e lexoj unë. Unë mendoj se është gjëja më normale. A kjo është normale? Nuk i kanë thënë, okay. As merr këtë vendim, as merr, pra, edhe zonja Ajdari, nëse ka shkuar, ka bërë një deklaratë, mm-hmm. është shumë personale. Unë mendoj është personale, se nëse jo në emër të grupimit. Partia Demokratike do të bënte, atëre, nëse Partia Demokratike do të t'i bënte presion gjykatës, protestën sot nuk do t'a mbante në shesh, po do t'a mbante në gjykatën e apelit. Unë mendoj se këtë kërkonte Edi Rama, që protestën ta zhvendose në gjykatën e apelit, por Partia Demokratike, kryetari saj, treguan pjekuri shumë të lartë politike, sepse nëse ne do të binim pre e këti provokacioni, atëre gjykata do thonte që ne nuk marim do të vendim, sepse ndjemi në presion. Ju e patë shumë mirë që ne bëm një protest, protesta kishte të bënte vetëm kundër Edi Ramës, vetëm kapje si ka bërë Edi Rama, jo vetëm një institucione vizetrore, por edhe drejtësis, kështu që protesta u shpërnda në mënyrë shumë paqësore, sot që unë po flas dhe tani që unë po flas jam në selinë e Partisë Demokratike, edhe unë mund kisha shumë dëshirë dhe kolegje. E qartë, zonja Kalaja. Mirë. Presioni, kështu që ne jemi të relaksuar, ne presim me shumë qetësi të lutem, vendimin e gjykatës, që unë shpresoj që gjyqtarët të ngrihen në lartësinë e detyrës. Okej, mirë, zonja Kalaja, unë të falenderoj shumë për kohën, ishe kënaqësi, ishim me Adriana Kalan, shkoj me njerë në ambjetet e jashtë me të apelit, Keti, se unë ndërpre, kjo është pyetja. Për çfarë? Pushimi për 20 minuta. Në fakt në kohën që në momentin që ishim duke raportuar bashkë, ka qenë avokati Indrit Sefa që kërkuar 20 minuta pushim. Dhe kjo është pranuar nga gjykata, ndërkohë që do të rifillojë seanca në orën 16:00. Pra do jetë një seancë gjatë ditën e sotme. Deri në këtë moment, siç e theksova dhe më herët, është duke folur Ivi Kaso dhe Oert Bylykbashi, pra që po japin argumentat e tyre. Më qartë kundër argumentat e asaj që ka pretenduar avokatët e tjerë, pra Rezart Kthupi dhe Indrit Sefa, të cilët kanë kundërshtuar vendimin e zotit Zhukri, pra si vendim që është marrë jo legjitim dhe të paktën sipas tyre nuk ata nuk kanë qenë në palë në proces dhe ai është marrë në kundërshtim me ligjin. Pra kanë qenë në deklaratat e tyre të cilat të argumentuara dhe në fund fare dhe zoti Sefa pasi ka paraqitur të gjitha argumentet dhe faktin që nuk është të paktën nga kryetari i Partisë Demokratike që njihej në atë kohë Ruzim Basha nuk ishte mandatuar sipas ti Ivi Kaso, pra nuk ishte ai ka pasur vetëm një autorizim, ndërkohë që i është futur dhe themelit në lidhje me kuvendin e 11 dhjetorit, duke e quajtur atë ilegjitim dhe të gjitha këto argumente i ka paraqitur pra në gjykatë, duke argumentuar në fund fare, duke kërkuar pushimin e kësaj çështje ose duke e rikthyer edhe një herë në përshqyrtim në gjykatën e shkallës së parë. Një nga argumentat siç e theksova ishte edhe fakti i gjyqtarit Agron Zhukri, sipas tij ai duhet kishte dhënë vetë dorëheqjen dhe mos ta kishte shqyrtuar këtë çështje. Të gjitha argumentet që u bën nga pala e zotit Ali Bey u kundërshtuan nga Ivi Kaso, pra nga pala tjetër, kanë qenë debat juridik që është bërë, siç theksova ata kanë dhënë argumentet e tyre në lidhje me kuvendin e 11 dhjetorit si legjitim, ndërkohë që i mëshojnë vazhdojnë të mëshojnë faktin që pala e cila ka bërë ankimimin nuk duhet legjitimuar pasi nuk ka qenë palë në proces dhe siç e theksuan ata të njëjtën gjë ata e kanë pranuar dhe vetë pasi faktin që ata nuk janë marrë pjesë në proces, ndërkohë që pala tjetër pretendonte që ata kanë kërkuar dhe nuk janë lejuar nga zoti Zhukri. Dhe një detaj për ta theksuar, të paktën në grupimi i rithemelimit kur i drejtohet për zotin Ali Bey, drejtohet me deputeti Ali Bey, pra gjatë fjalës së tyre, deputeti Ali Bey nuk ka pasur asnjë tagër sipas tyre,
të përfaqësoj ose të bëj ankimimin në gjykatën e shkallës së parë të Tiranës, pra ata nuk e njohin atë si nën kryetar i partisë. Pra në çdo deklaratë të tyre ose që është bërë para gjykatës, ata shprehen me faktin deputeti Ali Bej. Pra është një debat i gjatë që po bëhet, ndërkohë që nuk kanë përfunduar ende pala tjetër, pra e grupimit të ri themelimit, ndërkohë që vazhdon akoma dhe besoj se do jetë një seancë gjatë. Ndërkohë, nga ajo që ju po shikoni aty, pra, e këtu doja të ndalja, nga ajo që po shikoni, duket sikur ka më tepër një vonesë, dëgjojmë palët, njëri kërkon pushim, dakord, mund të jetë me orë zgjatur, apo kjo mund zgjasë edhe pafund, deri nesër apo. Është normale që të kërkohet pushim, pasi është një seancë që ka nisur që në orën 11 dhe siç e theksova, nuk ka pasur ndërprerje përveç se një ndërprerje të shkurtur në momentin që për kërkesat paraprake ku gjykata u tërhoq për vendim, pra është një vullnet të dyja palëve që ky proces të mbarojë ditën e sotme. Kjo është ajo që vjen re nga ana ime. Pra asnjëra palë nuk kërkon shtyrje të këtij procesi ditën e sotme, pra të dyja palët janë të interesuara që ditën e sotme të përfundoj si proces. Pastaj do të jetë pjesa e gjykatës nëse do të shprehë apo jo me vendim ditën e sotme. Por ajo që kuptoj është që të paktën shqyrtimi gjyqësor do të përfundoj ditën e sotme. Okej, mirë. Faleminderit Keti Banushi për këtë raportim.